Bismillahirrahmanirrahim. Të falenderojmë o Krijues për çdo të mirë që na ke dhënë. Paqja qoftë mbi Muhammedin alayhi salatu wassalam. Thot pejgamberi i dashur Muhammed alayhi salatu wassalam: "Man sama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddam min dhanbihi." Kush e argjeron Ramazanin me përkushtim dhe vendosmëri e sinqeritet, do t'i falen gjunohet e kalume, do t'i falen gabimet, lëshimet e kalume. Prandaj, është një mundësi e madhe, është një mundësi e ndryshimit, sepse dhe Zoti than Kur'an, "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Prandaj, është mundësia e pastrimit, është mundësia e ndryshimit, është mundësia të rihapësh një kapitull të ri në jetën tënde. Është mundësia që Allahu të largoj nga regjistri i gabimtarve dhe të hapësh një kapitull të ri dhe të bëhesh mu'min, të bëhesh besimtar. Prandaj jepja shansen vetvetes të ndryshosh, sepse Allahu than Kur'an, "Qad aflaha man zakkaha", pra ka shpëtuar që e pastroi vetveten. Pastaj Allahu than Kur'an, "Qad aflaha al-mu'minun", kanë shpëtuar tha besimtarët. Prandaj gjeje vetveten tek të shpëtuarit, tuflihu. Prandaj shpëto. Është momenti të ndryshosh. E shihni vëllezër, motra, besimtar dhe besimtare. Njerëzimin po e godasin shumë smundje. Njerëzimin po e godasin shumë problematika dhe probleme të llojit të ndryshëm. Por besimtari është një kala e fuqishme që nuk e rrezon asgjë, nuk e rrezon smundja, nuk e rrezon vdekja, nuk e rrezon asgjë, sepse besimtari edhe smundjen e tej kalon. Por edhe vdekja e besimtarit është dasëm për të, sepse do të shkojë në xhennetin e Allahut te baraka wa taala amma yushrikun. I lartë është Allahu, i lartë është ai. Prandaj për të mjafton çdo gjë, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, fa subhanalladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Dhe kthimi jon është tek Allahu te baraka wa taala. Prandaj të mendojmë për këtë kthim tek Allahu xhallashanuhu, sepse ky Ramazan është momente refleksionesh. Ishte pejgamberi ynë i dashur Muhammed alayhi salatu wassalam në xhami dhe falej shumë, saqë i enjteshin këmbët të Resulit ton të dashur Muhammed alayhi salatu wassalam, ju printe kudo ashabëve, shokëve të tij. Sa e shihje këtë pejgamber të dashur në fush, sa e shihje në ar, sa e shihje në pazar, sa e shihje në xhami, sa e shihje të puna, sa e shihje të librat, sa e shihje të detyria, sa e shihje në ligjerime, sa e shihje në takime, kudo e shihje këtë Resul të dashur, duke ju prijatari i së mirës ishte Resuli ynë Muhammed alayhi salatu wassalam. Muhammedun Rasulullah ishte pra i dërgumi i Zotit që i motivonte kur vinte Ramazani të gjithë shokët e tij. I motivonte Omerin, Uthmanin, Aliun, Ebu Bekrin, të gjithë këta ashab të devotshëm, të gjithë pra i motivonte, ju jepte motiv, i inkurajonte dhe i frymëzonte që të bënin punë të mira. Të bënin sadaka, sepse sadakaja në muajin e Ramazanit ka vlera gjigande, ka vlera madhështore. Sadakaja e fik do thot edhe zjarrin. Sadakaja e shëron smurin. Sadakaja na ruan nga problemet. Në këtë muaj të begatshëm është mirë pra që të përkushtohemi në ibadete. Pastaj në 10 ditën e fundit të Ramazanit është mirë të shtrëngohemi edhe më shumë në ibadete, të japim pra kuraje më shumë besimtarve dhe besimtarve, të inkurajojnë në bërjen e veprave të mira, duke bërë bamirësi, duke bërë vepra që Allahu është i kënaqur me to, dhe të ndjejmë një kënaqësi të veçantë kur e ham iftarin, kur e ham syfyrin, dhe pse jo të ftojmë shumë njerëz që do thotë t'i ftojmë në iftare, që t'ju japim edhe iftare atyre njerëzve që s'kan, por edhe atyre që kanë, që t'i ngrohim zemrat tona, të afrohemi mes veti, mos bëhemi egërsina, sepse njeriu për njeriu duhet jetë njeri, jo ujk. Dhe njeriu nuk duhet me kanë egërsin. Për çka erdhi Kurani, për çka erdhi Islami? Islami erdhi me i zbut njerëzit, me i bën njerëzit njerëz. Ishim në errësirë ja Rasulullah, than sahabët, shokët e tij. Ishim në errësirë, ishim të egër, ishin në Mekke Mukarreme, ishin njerëzit egërsina dhe erdhi Islami, zbuti atë millet, i boni insana, i drejtoj,
i boni pra nga bisha që i varrosnin vajzat në dhej për së gjalli, tha Umeri, e varrosa tha vajzën time, tha në dhej për së gjalli, tha e vajza, tha ma kapi mjekrën, tha baba jem, ku po më çan, subhanallah. Prandaj ishin e gërsina dhe u bën njerëz të qytetëruar me islam. Me këtë Kur'an Allah i ngriti këta burra, i boni burra, i boni gratë gra, e i boni njerëzit fisnik dhe qytetnum. Jo sikur ata në Venecia ose në vende ndryshme që e shisnin femrën si një slave, por kur erdhi Islami e ngriti gruan, e ngriti burrin, e boni burrin burr dhe gruan grua, ja dha ato çka i takon edhe nderoj me nderimet më të larta. Me të vërtet, ky është Islami, sepse tha Umeri radiallahu anhu, krenaria i takon Allahut dhe Allahu na ngriti pra me këtë Islam, na ngriti shumë lart, na boni të jemi krenar, alhamdulillahi rabbil alamin. Prandaj, sado që njeriu pra mundohet ose prekupohet, Allah i xhaleshanuhu nuk ja hup mundin. Prandaj, neve Allah s'na hup mundin. Kur ne mundohemi me çu mesazhin e Islamit, me shpërnda këto video dhe këto ligjërata, dhe këto ligjerime, dhe këto kumtesa, me shtin zemrat e njerëzve besimin ndaj Perëndisë, se njeri sa më larg Perëndisë është më larg njerëzisë. Sa më larg Perëndisë, sa më larg njerëzisë. Aq më afër Perëndisë, aq më afër njerëzisë. Aq më afër dashurisë, aq më afër me dashuri. Prandaj Islami na mëson që me kon të dashur, me kon të afrueshëm, me të komunikueshëm, mos me kon agresiv, mos me i thon një herë për gjithmonë larg urrëties, smirës, xhelozisë, min sharri hasidin dhe hasad. Pra në surën Felek treguat që njeriu ta braktis një herë për gjithmonë, ta braktis xhelozin, smirën dhe do të thot veset negative ose shkeljet devijante që i thonë sociologët në gjuhën e sociologjisë. Pra të shmanget dhe ta bojkotoj të keqen, dhe ky Ramazan, kjo akademi e fuqishme e brumos njeriu, e formson njeriu që ta shmang të keqen, ta bojkotoj të keqen dhe të bëhet pra njeri ashtu siç Allahu e krijoi, të pastërt me fitre. Kullul mauludin alal fitra. Pra çdo fëmijë lind i pastërt, lind si fleta e bardhë, thoshte John Locke, kurse pejgamberi alayhis salatu wassalam tregoi, tha fëmia tha lind i pastërt, tha lind besimtar, pa gjinohe, pa gabime, por ndikon tha shoqëria, ambienti, rrethi, ndikon që ai ose mu bë besimtar, ose mu bë pa besimtar, ose mu bë njeri, ose mu bë pa njeri. Prandaj këto janë gjitha këto të mira që imanun wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddam min dhanbi. Pra iman, që kjo fjala iman do thot që e mban, që është besimi, duhet ta mbash vetveten si njeri, të mos lëshohesh në errësira dhe në lym, të mos e llymosësh vetveten, të mos e futesh vetveten në pellgje të murme, dhe të mos e futesh vetveten në xhungla pa kurfar orientimi dhe pa kurfar ndriçimi. Pra të hysh në rrugën e drejtë që është siratal mustaqim. Ky është qëllimi i Islamit, që ta drejtojë njeriu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Paqja dhe dashuri për ju.